Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, të nderuar teleshikues, mirëse vini në emisionin Kandili. Bashkë me mua, Halil Abdulli, hoxha i nderuar, rreth temës gjithmonë në të shkuarën. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falënderit gjithmonë për muhabetin që po e hapë dhe po shpresoj që po kalojmë çaste të mira. I përshëndes gjithë vëllezërit dhe motrat që gjejnë kohë me na përcjell në këto emisionet e Ramazanit. 95% e shqetësimeve të njerëzve në këtë botë zakonisht janë si rezultat i dëshpërimit për të shkuarën ose frikës për të ardhmen. Dhe njeriu në këtë botë sa herë ka ndjenja jo të mira, negative, sa herë që ka një qast që ai nuk ndihet mirë, a i mundet me vrejt në atë moment që o ka mëndu për të shkuaren dhe e ka dëshpru e kaluara, o ka mëndu për të ardhmen dhe e ka frigu e ardhmja. Prandaj, kërkuhet një far arti i veçant i njeriut që të di të jetoj në të tashmen dhe të di të trajtoj të shkuaren edhe të ardhmen. Sepse ne për herë që ndrojmë me trup në të tashmen, pa diskutim, por mendja jonë herë bredh në të shkuaren, herë bredh në të ardhmen, e pak rrin në të tashmen, edhe kjo, dhe më thonë, pastaj, si më thonë, këtë bredhje të mendjes e vunë krejt trupi. Në komunikim e siper, dhe më thonë, me shumë njerë, kur bisedoj me shumë njerë që kanë probleme me angth, me stres, dhe më thonë, problemet natyres psikologjike, zakonisht, ose ju jetë mendja në shkuaren, për do gabime, për do lëshime që i kam bo, ose e lodhën krytë shumë për të ardhmen edhe e ardhmja i frigon. 14 herë, Zoti i Madhreshëm Kur'an thot, kur fol për besimtarët e mirë, thot, la khaufun alehim, wa lahum jahzenun. Për ta as ka frik, as dëshprim. Frik për të ardhmen, dëshprim për të shkuaren. Një gjatë tjilë, Zoti e garanton për botën tjetër, për gjenetin në e botës tjetër. Normal, në këtë botë, kemu balafaqu me këto probleme, sepse e shkuara është pjesë e jonja, është diçka që ne kemi ndërtu dhe mendoj që është rëndësishme mënyra që trajtojmë të shkuaren, sepse duke lexuar drejt të shkuaren edhe duke planifikuar drejt të ardhmen, ndërtojmë të tashmen. Por nuk është e lehtë, ky far kombinimi nuk është bash i lehtë, sepse ka njëherë njeriu jetë peng i të shkuarës. Një fatkeqësi, një tragedi që mund t'i ndodhë në të kaluaren, jetë pengë e zësoj fatkeqësi edhe asnjëherë njëtë nuk mundet me të i kalu, ose si më thonë me konsideru ato të manë si e shkuar, me bo jetën e tashme dhe mu fokusu ka e armja. Edhe pse të kece këtë të këpunha e njeri u t'i cili që ndronë në të tashmen, unë e thamë mendoj që njeri u gjinde gjithmonë për balë t'i dyerve. T'i dyerve. Njëna është e kalumja dhe tjetra është e ardhmja që gjithmonë tenton t'i hapa ato dijet dhe në realitet e aron realitetin e së tashmës. Ku në aspekt edhe pse trajtimin që po e bajmë në bashkarisht sot është mund nga fakti se shofmi në mesin tonë, tek vlezërit tonë, tek motrat tona që janë peng i së kaluarës së tyne. Për kundër asoj që na në Kur'an, na jetë kuranore dhe në tregime kuranore, na gjithmonë e shofmi, Allahu Gjeleshanuhu sjell tregime profetike të cilat të regojnë se ata nuk kanë qenë asë njëherë peng i së kaluarës së tyne. Për kundër asoj, ata kanë morë mësimet e së kaluarës, kanë ndërtuën ardhëmërin e tyne, dhe më pasaj, Jusufi a.s. me shofë me një djali i fogëli sili karonë bunarë atje opo e gjujtë në vlezërit e ti, por si kur të kishte qëndruar peng i së kaluarës, nuk do të kishte me mujtë ma arritën atje ku ishte udhëheqës i një shtetit në aspektin ekonomikë. Për shemull të regjimi Jusufit a.s. po kena dhe të regjime tjera që ka të boje me Musën a.s. e shtë më rathë. Unë mendoj që nuk është bashkë lehtë me harru të kaluarën, prandaj edhe ballafaqohen njerëz vazhdimisht me të kaluarën. Dhe besoj që një pjesë e dukurive negative që shfaqen shoqëni janë si tendencë e disa njerëzve nëpërmjet dukurive negative me harru të kaluarën. Nëse komunikon zakonisht
me njerëz për shkakun që përdorin ka pak substanca dhe narkotike, alkool, le të themi edhe dohanin për shembull, zakonisht se ata kanë përvojë të keqe me të kaluarën, dhe tani nëpërmjet këtyre dukurive negative, mundohen me harru të kaluarën. Domethënë, mundohen me deh mendjen me një substancë caktuar, veç për me harru të kaluarën. Është një farë realiteti dorën zemër që njeriu nuk mundet letë më shkëput për i të kaluarës, sepse e kaluar është ai. Domethënë, ai e ka ndërtu një gjatë të tillë. Megjithatë, feja na mëson që përballë këtyre dukurive negative nëpërmjet cilave ne mundohemi me harru të kaluarën, kishim mujt edhe me do alternativa më të mira, për shembull me namaz, kishim mujt me ndonjë hobi të lejuar, kishim mujt për shembull me sport, kishim mujt për shembull me mezhlise, mos harrojmë mezhliset e hajrit, të jetuarit me njerëz sinqert, të jetuarit me njerëz të mirë, ato mezhlise që ju ka thonë pejgamberi Riyadu Salihin, kopshtet e njerëzve të mirë ose kopshtet e shpirtit, do të ishin si alternativa zëvendësuese nëpërmjet cilave njeriu t'i kishin ndihmu ka pak me harru të kaluarën. Përndryshe, e kaluara, domethënë, është shpeshherë problem serioz. Dhe unë mendoj këtu qëndron roli i pendimit, edhe jo veç më pendu kuptimin e kushteve të pendimit, por me besu që vërtet Zoti ja fshin njeriu të kaluarën nëse ai pendohet sinqerisht. Dhe në fakt pendimi çka është kur të analizosh kuptimin pak më të thellë kështu filozofik. Pendimi është përpjekja mu liru pe të kaluarës së hidhur me shprangu, me i largu ato prangat kaluarës edhe me fillu një jetë më të lehtë, më të lirë në perspektivë edhe jo me met peng i të kaluarës. Prandaj është jashtëzakonisht i rëndësishëm çështja e pendimit, kthimit te Zoti madhreshëm, pendimi i sinqert i cili edhe në kuptimin psikologjik të lirëm për i të kaluarës. Marë parasysh se Zoti thotë në Kur'an, ulaike ju beddilullahu sejjatihim hasanat. Ata të cilët vërtet pendohen, sinqerisht pendohen, sinqerisht hikun dorë për i të kaluarës se keqet e tyre, Zoti aq është i mëshirshëm, sa që për hirë të mirave, për hirë të një tashme të mirë dhe një tardhme që llogaritë se ka me qenë mirë, mundet ato vepra të liga mja u shëndru krejt në vepra të mira dhe do të ishin fitimtar edhe në këtë botë duke u shliru prej presionit të veprave të liga, po edhe në botën tjetër duke u shpërbly me shumë të mira. Këtu e kemi, do në thotë, më pas edhe të ajetit kuranor, së përhanë Allah që lese njëri më katorë, këtu nga natyra ati jashtë, që të më katonë Zotin, por ajo që e banë ma tërhecë që njeriu të pendohet është kur të këqijat shëndrohen në të mirën. Sa është kuptohet, jem ka folmi për njerës të sinqertë në pendim. Por edhe të njëtën ku kjo të qëndruarit edhe pësa është shumë e rëndë, ajo është pjesë e jona, ose na jemi ajo e kalumja. Dhe nuk mund të mohohet, si kur ajë libri me shumë kapitu që është, kur ti je vetë autori i saj, nuk mund të shtimohësh ato, për arsye se ato janë puna jote, vepra jote. Por edhe të njëjtën kohë, këto qëndrimi shumë në ta, dhe vajtimi në ta, kam frikën se nga do njëherë, jo nga do njëherë, po natë të nëmë përgjën mujë me thonën, është se e mbyt dëshiren dhe e mbyt të njëjtën kohë shpresën, me cilën në aspekt fetar, wa men yaqnutu min rauhillah, dhe kush i humb shpresën prej Zotit Gjeleshahu, illa qaumul kafirun, përpos se popullit pavesimtar. Pastaj edhe në këtë formë njerëzit pastaj, kur humbin shpresat, dëshprohen, dhe të njëjtën kohë nuk kanë tentativa për të ardhmen, ata të njëjtën kohë harrojnë se janë ka e shkatërrojnë edhe jetën e tyre dhe nuk po marrin masa për një ndërtim të jetës së re. Edhe pse jetë e kaluar, mua më thonën, ku janë marrë përvojat, por tash fasfahi safhal jamil, hapen një kapitull të ri. Edhe për atë
Zoti Gjeleshanu këto illa ledhine tabu, ata të cilët, do më thonë Zoti i ka falën, ata të cilët jam pëndu, wa aslahu, do më thonë dhe e kanë ndreqen atë me tentativet e ty në njërzore, për me ndreqat të cilën e kanë prish, wa aslahu, wa bejenu, se nga do njëherë të pëndohësh nga e kaluara, por e ndë janë shkrimet, do të kisha me thonë, ndoshta, që kanë deviju njërzit, wa bejenu, dhe të njëtën ko, ata e sqarojnë atë, fa ulejke e tu balejim, dhe unë atyre, do të thotë Allah Gjeleshanu, ja u fali. Dhe këtu është ajo mishërimi mes asoj njerëzorës, duke tentuan se e kaluara jote është një përvojë me cilën na dëshirojmë që ti të ndërtojsh të ardhmën tonë, duke u penduar, duke sqaruar dhe me lejen e Zotit inshallah Allah ta të këqija të shndrohen në të mira për një jetë pozitive, më të mirë dhe më të këndshme. Kisha dashur me nëse më lejon me ndru pak veç kështu të më një përqindje të vogël të kohën e bisedës. Kisha dasht pak edhe si shqiptar, po edhe si musliman, mënyra që shëshohim historin, mënyra që shëshohim trashëgimin ton, të mon historike, qoftë si musliman, qoftë si këtë rrasë edhe shqiptar. Sepse janë tre pikpamjet njëzve për bol trashëgimis, ose të kaluarës ton historike. Kategoria parë janë njëzve që e shohim në një farë populizmi dhe, se me thonë, e mitizojnë historinë dhe figurat historike dhe, si me thonë, mundohen me paracit historinë si diçka kritësisht e barë, pas një vrejtje, pas një mënyrë, dhe me thonë, ekselente gjitha figurat historike. Për balë këtyne është, dhe me thonë, bota tjetër e njerëzve cilët e shohin me sy jashtëzakonisht pesimist historinë, dhe më thonë tradhti, vrasje, dhe më thonë punë të liga, mashtrime, e kështu më radhë, qoftë, po thamë edhe njëherë, qoftë historinë tonë si shqiptarë, po qoftë edhe historinë islame, dhe është kategoria mesme që besoj se duhet jemi aty, është historia dhe gjithë shka që ka të bëjmë me trashëgimin tonë, qoftë si shqiptarë, qoftë si edhe si musliman, është trashëgimi të cilën e ka prodhu dora e njeriut. Historia është produkt i njerëzor. Edhe për rjedhoj, ajo dhe më thonë është me të mira, me të këqia, me figura, me heroj që kanë mujtë me posë, edhe ata ndo një problem. Kështu që, po menoj, duhet me këshyrë ma shumë gjërsh historinë, jo me qitë pikpamjen, dhe më thonë, bardhe ze, o tradhtar, o heroj, dhe më thonë, jo, asë nuk kanë qenë disa heroj në shta, si që i menojnë, po nuk kanë qenë edhe të rathorë, sepse mendoj që kjo qasje e damëtën të tashmen, shpesher na, si me thonë, e damëtën tashmen kuptimin që kur ne e shuhim gjithë shka bardhë, edhe gjithë shka në ekselenës, atëherë dëshpruhemi me realitetet tona. Kur e shuhim gjithë shka ertë, gjithë shka zetë kaluaren, gjithashtu kjo prodhën që atë dëshprimin që e folëm maheret. Mendoj se është e jashtëzakonshme njerëz e mendjes, njerëz e përndritur, me i tregu popullit që historia nuk është shkencë eksakte, historia nuk është matematikë. Një dhe një bujnë dy. Historia është shkencë shoqërore, dhe më thonë, është gjithçka në histori relative, edhe kur i diskutojmë çështjet historike, dhe më thonë, nuk mundem me i diskutu si kur me pa qenë, dhe më thonë, fizikë, ose në kimi. Dhe më thonë, ka qenë kështu, së s'ka qenë kështu, janë variantat, se cili e tregojnë variantin, se cili i ka referencat, i ka burimet e ti historike, se cili e shepi kondit vetë, është shkencë shoqërore, dhe më thonë, nuk është matematikë. Edhe qasja logika kimiste për bollë historisë, mendoj që është qasja jashtëzakonisht e gabushme. Edhe në historinë islame, për shembull, shenë ne ende jemi peng e problemeve që kanë ndodhur në vigjlet të historisë islame. Dhe më thonë, ne kemi hala probleme se Hazreti Aliu ka pas probleme me Hazreti Muavion, për shambull. Bota sunite, bota shiite, kur t'i këqyrsh, dhe më thonë, zënafile problemet është gati të pejgamberi alislam. Dhe më thonë, për fatë keqë, kur s'kanë mujtë me amortizu këtu probleme dhe sa vinë shpesherë dhe shtohën edhe rritën edhe janë sebep i luftrave të mdhaja. Dhe më thonë, ndonjëherë au dasht me qenë mas dhikës pejgamerit, au dasht me ardhën pushtet e Bubekri, au dasht me ardhën Hazreti Aliju, dhe më thonë, para 14 shekujve, një kontekst që
ka mujt me qenë politik, ka mujt me qenë politik, ka mujt me qenë vendim politik, me metë krejtë me të pengë një vendimi, mënoj që është jashtëzakonisht e pa meshme. Edhe po flas tash për, për historinë edhe islame. Janë dy tabore edhe në historinë islame që janë të gabu shumë për bollë historisë edhe fejës në këtë rast. Janë bote e laikëve të cilët kanë tendencë me historizu fejnë, dhe më thonë fejnë me bu si histori. Dhe më thonë, Korani ka folë për atëhere, dhe më thonë, dhe më thonë, Korani është diçka që lidhet me histori, thjesht, dhe më thonë, shumica, Korani s'ko të bëj me neve. Dhe më thonë, mënohen me i thonë konotacion historie fejës. Ndërkaq, gabimi tjetër i disa fetarëve është që ata mënohen me fetarizu historinë, dhe më thonë, ta shejtënon historinë. Dhe më thonë, veprimet që i kanë bo kaleft, ndryshëm, edhe sahabë, se jo, edhe musliman të mirë, edhe ju të mirë gjatë historisë, ato jenë veprime njerëzore, edhe nuk janë fejë fundja, nuk është obligimi joni me i njëkë që kanë bo ata. Dhe më thonë, ne i kemi dy kritere, ne i kemi Kuranin edhe i kemi Hazreti Muhammedin e Islam. Edhe krejt këtë histori islame, ne i matim me Kuran edhe me thënjët e Muhammedin e Islam. Nëse ato përputhen me Kuran, dhe më thonë i pranojmë si, si të sakta dhe si më thonë ndërtojmë bitu. Po nuk është mirë as me historizu fejnë, fejnë me bo histori se feja nuk o histori, po nuk është mirë edhe historin me fetarizu që bojnë disa fetar, edhe veprimet e caktuara të disa, edhe po thamë edhe, edhe kalefëve të ndryshëm, mu mundu me i bo feja, atu nuk janë feja, ajo është histori. Ata njerëz, kanë bo përpjeke me ndërtu jetën me të kuptuarit e tyne, me rrethonat e tyne, me kriteret e tyne, i përshëndesim, se me thonë, e kanë bo matë mirën e mundshme, me gjitha te është produkt njerëzor, është të kuptuarit e tyne, dhe me thonë, feja për gjatë historisë, gjdo gjenerat e kupton fejnë në kontekstin kohore dhe vendor, edhe sahabët, edhe shuk të pejgamet, edhe mastyne, edhe perandoria Osmane, edhe perandoria Abasite, edhe dinastia e Mevite, krejt, janë perandori të cilat e kanë kuptu fejnë në kontekstin e tyne kohur. Prandaj historia tyne i përmbon të mirat dhe i përmbon të metat në këtë rast. Në më thonë tash tentativat e një muslimoni bashkohor apo taboret të cilat tendojnë gjithmonë besimtarët mi këthyën me atë të cilën, do të kisha më thonë, ka qenë e kaluar, besoj që besimtarën nga e kaluar a mërë mësimet, por kyqja e tyne edhe një herë në skenë, kjo si kur disi angazhim me të kaluarën duke i qitë pluhën syve për të tashmën dhe të ardhmën. Dhe këtus pastaj rezultojnë, apo si që kanë rezultu dheri më tash rezultatet, ku kena po në gjithmonë ndamje, përqamje, ku dihet regulli si zakonisht, përqaj, që të sundosh. Edhe kjo jep që na besimtar duhet me qenë gjithmonë vigjilent të puna e të shkuarës edhe të kaluarës, duke po të parasysh se gjithmonë na, ashtu si që e cekat kemi Kuranin, Sunetin e pejgamberit a.s. sahabët kuptohet janë ata të cilët kanë jetu bashkërisht me pejgamberin a.s. dhe kanë kuptohen Koranin dhe kanë tentohen më të bukurën për me sjell, na e shofmi edhe divergjencat që të cilat kanë qenë kohën e Ebu Bekrit apo Omerit radiallahu anhu dhe Omerit, Othmanit dhe Aliut. Veçanërisht për shembull në aspekt të fikut, për shembull nëse thojmë Ibn Dal, devja e humbur, në fe, në kone për nga merit a.s. ka qenë shumë me qartë, se devja humbër, lene, pasi që ajo ka me vetë ushimin e saj dhe thundrat e saj i ka në regull, atërës nuk ka nevoj jo që ta mirëni atë. Derës atë gjojnë pranari i saj, ndërsa në kohën e Othmanit radiallahu anhu, për kundër që ka qenë pjesë dhondër i për nga merit a.s. dherë, dhe të njëtën kohë, ka qenë shoqëru si pejgamberit a.s. e ka ndëgjuar këtë hadith, por ka funksionuar ndryshe nga hadithi. Ka funksionuar ndryshe duke morën devet, i ka therë, ka morë cilësit e tyne, tiparët e tyne, dhe kur ka orë zotnia, ja ka thonën shumën e asoj. Ndërsa në kohën Aliut radiallahu anhu tash në aspekt të fikut, po është se diçka po therë ku nuk është e drejtë e pronarit, pasi që pronarit nuk e dim se kush është, dhe ndoshta është devja e vetme. Edhe pra atë, a i thret që të miret një shtal të bëhët e deveve dhe të ruhet me mas
që pastaj kur dhe rezotria me bo pagesën e mbiqires që shtetën që ka nejtën. Dhe këto kur e shofëme tash një hadith ashtë, hadithin ashtë i penga meri qartë, por puna e sahabëve me kontekst kohor dhe rethonat të ndryshme ka ndryshu. Edhe pse esencialja gjithë ka qenën një. Ajo ashtë që së në kone pejgamberit a.s. edhe nëse e ka vjedhë dhe kushi, ja ka orë Gjibrili, ja ka orë lojmit e pejgamberit a.s. ja ka zbrit ajo të kuranor. Do në të thotë, po edhe shëqëria ka qenë edhe ati nivelit aspekt imanor. Po në kone Othmanit ka qenë një lojt shtihadit të cilin e ka bon, për arsye se duke pot për arsysh që bon vjedhë dhe kështu me radhë, edhe për atë e ka këthyën ose e ka therën. Por Aliu radiallahu anhu e po që diçka është më në rregull sikur të bëhet një shtall. Dhe gjitha janë ruajtja e pronësisë së njeriut, por me ijtihade ose me mendime të ndryshme. Vlera është konstante, ashtu. Po mënyra se arrihet të çajë vlerë ka ndryshuar prej gjeneratës në gjeneratë. Por edhe të njëjtën kohë këto dëshirojmë me prekën pasi të kthehemi tek gjithmonë në të shkuarën na, por për me patën besoj që një besimtar apo një besimtare për me patën sukses për të ardhmen, patjetër na, edhe pse jena pjesë përbërëse të kaluarës tonë, duhet patjetër të bisedoj me vetë vetën, do të kisha me thonën, para se me dalë me bisedoj me të tjerët, e cila është se duhet pa tjetër të bajmë një loj shkëputje nga e kaluara e hidhur e jona, dhe mos të qëndrojmë pengi asoj. Këto tash po e paramendoj në kone për nga mberit, a.s. për shemëll Wahshiju, radiallahu anhu, i cili në luftën e Uhudit, e mbyt një jënë masë mirë. Zotriun e shehidave e mbyti hoxhën e profetit Muhammed a.s. Esedullah luan i Zotit e mbyti Hamzën radiallahu anhu dhe këto tash po e paramendoj Wahshiun i cili e pranoj islamin dhe si kur do të ishte aji i cili do të vajton të gjithmon vetë vetën e ti dhe do të thonë të se kumbo një magatë shumë brej magatëve të mdoja dhe do të qëndron të larkë asoj që me rimar vetë vetën e ti, me ndërtu një jetë më ndryshe, edhe këto e shofë me kësa vihun i cili dëshiron të regulon të kaluarën e ti. Duke i hekën, do më thonë ato pengesat të kaluarës, dhe për atë, shkojte për nga meri a.s. dhe u betu para për nga meri a.s. kërkoj falje, pranoj islamin, dhe pas asoj, thonëten vetë vete, kur do të vere koha me atë të cilën kam bytën, gjagjojnë e profetit Muhammedit a.s. me atë do të tentoj gjithmonë armikun me atë përbetum të njërzizit do të amvës. Edhe kështu ndodhe në njërën prej luftave, Musejle me këtë dhabi i cili u quen, që thriste në atë e cila është se ishte i dërgumi i Zotit i asoj kohë, dhe me të njëtën shigjet mbyti Musejle me këtë dhabin. Dhe këto e shofëmi këtë sahabi unë, i cili nuk ka qenë peng i së kaluarës. Për kundrazi, ka qenë mëkati i cilin e ka bo, duke qenë se kjo ka qenë para islamit, dhe islamit kuptohet me islam në gjitha fshihen, dhe pastaj kalohet në një jetë të re i cili donë me rimar vetë vetën e ti. Kjo është e para që mendojmë gjithmonë nasi besimtarë, kemi ato dhimbtat tona të cilat i përjetojmë në të kaluarën, por ajo letë mbetet një mësim dhe na të tentojmë një jetë të re. Dhe pik tjetër është se do të na pa tjetër të marrë me diturin ose përvojen nga ajo e cila ka qenë dhe talon me kaqë dhe më pasaj të interesohme për jetën, duke thonë për nga mërë a.s. se min husni lë islami lë mërë nga bukuria e muslimonit për islamin e ti është që taloja atë të cilën nuk i takon. Ka kaluan ajo, e more informacionin, i more dhonat, atëherës fillo me jetën e re. Sepse nuk i ditë, ndoshta nga ajo e kaluara e hidhur e jona, nuk e din njeriu se qëfar fshihet pas
pas ti ose pas syve të ti edhe me ajet kuranor që e kene. Unë kësha do është dhe një detaj të rëndësishëm me nëj sa i përket qëfar fetarie po ndërtojmë ne. Zakonisht, kur ne bëjmë përpjekje me ndërtu fetari, i referohëm gjeneratave të më hershme të muslimanve. Unë nuk është normal, është këtë drejtë, kjo sidomos shok njerëzve që kanë jetu me pejgamberin a.s. Por unë e shë një problem të vogël me njerëzit të cilët vinë pas pejgamberit a.s. Me gjeneratat, jo me shok të pejgamberit a.s. Por me gjeneratën e, dhe më thonë, e dytë ose tretë, më mirë me thonë, që mendoj se ndonjëherë ajo gjeneratë mënyra qysh na servohet neve dhe mënyra qysh krijohet si një model i muslimanit mirë, mendoj që është një farlloj egzagjerimi, është një farlloj teprimi, sepse shembujt që ofrohen prej atyre gjeneratave janë ndonjëherë përtej njerëzores, janë shembujt të cilët ndonjëherë na dëshpërojnë edhe na krijojnë musliman fajtor, dhe më thonë, unë kurs mui me konë si ata dhe ja quhën e lo krejtë, së bohëna fetar heqë, ja bohëna një farfetari gjithmonë si fajsun, dhe më thonë që une me takotin tamë, po ja une së mui më bubo kurs si ata. Ndërka që për shambull, menoj që jeta e shukve të pejgamerit është jetë ma reale, është jetë për shambull me mekate, është jetë për shambull, është jetë ma kapshme, ma mundshme. Gjeneratat pak ma vonë, kanëherë janë do të regjime të cilat faktikisht i ka falë 1000 reqate për një natë, i ka lëzu 90 hatme për 30 ditë, ka falë 40 vjetë sabahin me abdes jacis, kanëherë janë, dhe më thonë, histori të hiperbolizuara, që të cilat mendoj se i bojnë dam fetaris tonë këtë ku, i bojnë dam. Prandaj, kisha sugjeru që fetarin tonë, nëse i kthejmë historis të kaluven, mi ju kthy pejgamberit edhe shokëve të tij, histori të tjera më marr pak më me rezervë. Sidomos gjithaja që është thurë për ato gjenerata që ndonjëherë i kalon masat njerëzore dhe janë të pamundshme. Edhe kjo krijon kundër efekt. O na dëshpron, edhe thamë unë smuj me kaun sikur këta po çon apo lokret, ose e ndërton një farë fetarie gjithmonë me faj. Domethënë jam çështë një farë muslimani fajtor për herë. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, kjo është edhe fundi i emisionit ton për momentin për këtë emision rreth temës së gjithmonë në të shkuarën. Lut Zotin Xheleshanu që të kemi trajtuar sadopak disa mesazhe të kemi përcjellë deri tek ju. Shihemi inshallah në emisionet e ardhme. Selam alejkum.